Sot në Habitus do t'jemi me Anila Kokona Alite, e cila është një arkitekte dhe urbaniste me një përvojë të gjatë akademike dhe pune në Shqipëri dhe jashtë saj. Për të, arkitektura si profesion ka qenë rezultat i një rrugëtimi të gjatë mes kuriozitetit dhe dëshirës për të njohur dhe kontribuar në trajtime të ndryshme sociale, teknike dhe krijuese. Pas një eksperiencë të gjatë si pedagoge në Departamentin e Arkitekturës dhe Urbanistikës, ku përfshinë në njësër studimesh për problemet e fushës së arkitekturës, ajo themeloi praktikën e saj në A. Alite Studio, e konceptuar në vitin 2004 si një studio me ekspertizën dhe strukturën e duhur për shërbimet në fushën e projektimit, nga masterplanet, studimet urbanistike deri tek arkitektura dhe interierit. Jemi sot me Anila Alite dhe prezentojmë një ndër objektet më ikonik sa i përket qytetit Tiranës, që është Banka Kredi, sepse kështu njihet tani, duke qenë se ka marrë funksionin e cilësisë së Bankës Kredi. Është një objekt i projektuar nga një studio franceze. Projektuar nga studio franceze Architecture Studio, po mbështetur nga studio shqiptare, si studio lokale, ka qenë Atelier 4, po. Vlerësohet, sepse ka rrugë vëmendjen e gjithë qytetarëve të Tiranës, volumet se si vinë te ky objekt, gjithashtu edhe ngjyra. Nuk e di, është ngjyra nga materialet. Ti bëjmë një përshkrim të thjeshtë godinës. Kjo, siç e thatë dhe ju me shumë të drejtë, është nga godinat më ikonike për kohën e vet kur është ndërtuar, më thonë është konceptuar në vitin 2004, ndërtimi është bërë në vitin 2008. Është vërtet një nga godinat më të bukura që unë e konsideroj si një nga pasuritë e qytetit tonë. Godina është vendosur në këndin e rrugës Vasopasha dhe ka një zgjidhje vërtet shumë profesionale, por dhe shumë të ndjeshme nga pikpamja artistike. Por po ta shikosh, ka një akses të njëjtë nga të dy rrugët. Dhe kjo është zgjidhur falë aksit të hyrjes godinës, që është në qendër, e cila ja lejon këtë mundësi orientimit të godinës nga të dy rrugët që janë vërtet rrugë të rëndësishme. Dhe shohim që nga vjen dhe me dy volume të cilat janë trajtuar ndryshe dhe në materiale. Ky eks diagonal, duke u replikuar në përkate, krijon ndarjen e godinës në dy volume, domethënë që janë trajtuar dhe me materiale të ndryshme. Të trajtuar totalisht ndryshe. Është një zgjidhje thjesht, shumë elegante, shumë inteligjente artistikisht po flas. Dhe gjithashtu, përveç kësaj, është shumë e përshtatur me kontekstin urban dhe me orientimin gjeografik të ndërtesës. Duke qenë se ky objekt na vjen në zemër Tiranës, nëse mund ta quajmë kështu, sepse jemi në blok. Sa është studiuar ose sa lidhje ka me kontekstin ky objekt? Godina është shumë e thjeshtë, hapësira është relativisht e kufizuar, por nëpërmjet dinamikës së volumeve krijojnë një solemnitet, por gjithashtu dhe një elegancë dhe delikatesë të godinës në lidhje me mjedisin. Është e rëndësishme ta përmend që dualiteti volumeve i trajtuar dhe i theksuar nëpërmjet materialitetit të ndryshëm është jo thjesht për zgjidhjen artistike, pavarësisht se zgjidhja artistike është një vend të veçantë, por dhe për zgjidhjen funksionale. Nëse shikojmë këtë volumin e veshur me bakër, është volumi jeshil në të kaltë. Ky volum është trajtuar me dritare të ngushta, të cilat nuk lejojnë mbi diellëzimin dhe mbi rrezatimin e ambienteve të brendshme të zyrave. Orientimi i këtij volumi është nga jugu dhe nga perëndimi. Ndërkohë që volumi tjetër, i cili është totalisht vetrat, është fasadë me xham, është lënë i tillë që të lejojë mundësinë e marrjes ndriçimit maksimal për ambientet e zyrave, duke qenë se është i orientuar nga lindja edhe nga veriu.